President Sediu, përshëndetje, fillimisht më lejo të falenderoj që gjete hapësirën për këtë bisedë. Përshëndetje, është kënaqësia ime që të jemi bashkë. Kosova ka hyrë në një moment krucial për të ardhmen e saj, sidomos në dialogun me Serbinë. Ka një marrëveshje në Washington. Do doja kënd vështrimin tuaj, duke qenë se keni udhëquar dikur bisedimet në Vienë, a gjen paralelizma mes asaj që po ndodh dhe marrëveshja në tërësi, a është e zbatueshme? Por mund të them se janë dy faza që dalojnë. Ajo e para është koha kur unë kam udhëhequr procesin e bisedimeve, rreth 2 vjet plota, dhe ka përfunduar me aktin më madhor të shqiptarëve të Kosovës, flas përgjithsisht me pavarësinë e vendit. Dhe është kjo periudha e dytë, një dialogu që ka filluar që nga viti 2011, dhe mbas një rezolute të Organizatës Kombeve të Bashkuara të shtatorit të vitit 2010, dhe që ka zgjatë shumë, dhe që realisht nuk është pritur se do tjetë i tillë, për shkaqet shumë ta. Në të parën, unë them se kemi pas prafërsisht gati edhe një mandat kohor, sepse ka qenë një presion i madhë ndërkombëtar, një presion pozitiv, flas i udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga vendet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, po dhe vendet të tjera që të përfundoi dhe dihej thjesht ajo itinerare apo lëvizja jone përgjithshme se ka po ecim, duke pasur parasysh edhe një bashkëpunim shumë të thellë të gjithë faktorëve politik të vendit. Flas se kemi qenë bashkë pozitë dhe opozitë në ekipin e unitetit, siç e mërtoj, dhe se në gjithë temat e mëdha që ne kemi pas para vete dhe kryesorja ka qenë çështja e pavarësisë, kemi qenë unik. Mund të ketë pas mos pajtime të brendshme, të cilat nuk kanë reflektuar asesi në pjesën themi të ekspozimit ton apo të aksioneve politike dhe të takimeve që kemi pas. Ndërsa faza e dyta, po kjo periudhë që është jashtë çështjes së statusit flas, por gjithmonë me pretenca të Serbisë që të prek në statusin e Kosovës, është një periudhë që realisht nuk është quar me një bashkëpunim të mirë të faktorit politik dhe institucional të Kosovës. Dhe si që shini, ka pas nga njëherë dhe mos pajtimet shumë të deri në nivellet të atila që praktikisht ka qenë ose braktisja, ose kundërshtimet në format të ndryshme. Dhe dyta që nuk ka qenë e mirë deri tash është momenti i hyrjes në një dialog i cili ka qenë i papërcaktuar, një dialog që nuk ka pas afat kohor, një dialog që është nisë, unë them gjithmonë me hile nga Serbia dhe pajtimtarët e saj që kanë dashur ta nxjerrin atë rezolut, në cilin është menduar se do të shkohet në çështje teknike, në çështje të relaksimit të marrëdhënieve mes dy vendeve, por që realisht ka zbritur edhe ka rrëshqitur në tema shumë të rrezikshme, sikur çështja e atyre temave që kanë të bëjnë me rregullimin e brendshëm të Kosovës, çështja e asociacionit, çështjet që kanë të bëjnë me një ide të këmbimit të territoreve dhe çështje të tjera të cilat praktikisht kanë hedhë jashtë binarëve normal gjithë procesin. Dhe treta që është e rëndësishme, në atë kohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë faktori kryesor bashkë me vendet e Bashkimit Evropian, siç thash. Dhe në këtë periudhë Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri vonë ka qenë gati se jashtë loja apo të kanë qenë të tërhequra, deri në një moment ku kemi iniciativë të drejtë për drejtë këto vitin e fundit për posaçërisht për tema që janë të nivelit ekonomik, thjesht marrëdhënieve ekonomike, ajo intervenimi i Grenellit, marrëveshje 2-3 marrëveshje të lidhura. Dhe në një farë mënyrë marrja në dorë smrami edhe nga ana e presidentit Trump që të bëhet një marrëveshje mes dy vendeve, e cila në ide, unë them në ide, ajo si që është ditë parafërsisht, apo që është proklamuar, është ka qenë edhe çështja e njohjeve reciproke, në fakt njohjeve të nga ana e Serbisë, sepse Kosova është në proces. Mund të insistoj më shumë tek e famshmja pika 10? Po pikrisht është pika 10 e cila në një presion të është ma vonshëm si që thuhet që Serbia ka insistuar dhe ajo mundohet që të gjej fitoren e vetë, është tërheqë. Praktikisht ka qenë ndoshta një trik diplomatik, do të quja në fjalët më të buhuta dhe të mos keq kuptohem, që krahas atyre temave ekonomike të shtruara që secila prej tyre megjithatë mund të diskutohet është më e mira zgjedhja apo s'është, ka ndonjë element që do ta shtoj,
të hyet edhe në këtë proces dhe pastaj rrezikimi në atë ditë, pra në datën e 4 shtatorit, që mos ndodhë fare dhe marveshja nga jo pjesë e presionet që bëhet nga pala sërbe. Marveshja si marveshje... Ishte e balancuar, po disa thonë se Kosova e pak më shumë. Êshtë bërë një loj përpjekje, por nga jo që flitet në analizat që bënë, dhe ajdo që desha të them si formullë, ka qenë vështirë, thjesht të hyet në një salë bisedimesh, apo në dhomën ovale, në shtëpinë e bardhë, dhe të mos dihen temat se cilat do t'jenë. Unë di se pak kush mbase mund të ketë qenë kryeminist i vendit që do të ketë pas ndonjë informacion, por tjertë nuk kam pas informacion se cilat që do t'jenë temat që do t'rajtojnë aty. Dhe dalin për me njëherës tema të lërmisë ndryshme, prej atyre që lidhen praktikisht në një farë mënyre me pajtimin me 2-3 marveshet e mahershme që i ka bërë Grenelli me përfaqësues të Kosovës edhe të Serbisë natyrisht, dhe hyrja pastaj në temat që kanë bëjnë me risi ekonomike, thjesht ajo ideja e mini Schengenit, një ideja që nënkupton bashkëpunimin e vendeve të rajonit si përgatitje, flasë në sensin e mirë, si përgatitje për testin proceset e mateshme, dhe ardhja deri te një element krejt tjetër, atipik, apo që është janë njohës nga Izraeli. Praktikisht ajo që del... Ishte lajmi mirë, po, e që ditë që ky element është tjerë zakonisht i rëndësishëm për Kosovën, flasë, dhe është një element që nëzjerë një faktor të ri, ta qëmë të lingjës mesme, ku i kem pas gjitha të zhvillime, dinamike dhe të rana, në gjithë linjën e mesme, dhe ka qenë një hezitimi vazhdueshëm i këti vende që ta njohë Kosovë. Unë për shembull në 2010 që ne kam takuar kryeministin Netanyahu, në atë kohë, nuk ka qenë në kohën e pritjes që kishim për tek takimet me prezidentin Obama, dhe nuk vrejë një gatishmëri, dashamirësia po, por nuk vrejë ndonjë gatishmëri në lëvizje për njojë, dhe kanë arsyet e vetë, ata si kur unë mendoj që kanë qenë ndoshta pak të smadhuara. Dhe në anë tjetër, kemi një moment tash të shpërthimit pozitiv, do të qyja në këtë drejtim që Kosova do të njëhet, e premtuar se do të jetë, në kuadrët një marveshje që ka të bëj me elementet të tjera. Prandaj, unë them, janë kohët ndryshme, janë temat ndryshme, por e që është vullnet i uni, është me nënësi që të lëvizet për para, dhe gjendet elementet cilat praktikisht nuk bën lak në fytë për Kosovën. Ta zam ka shqesimet qytetarve dhe të njërzve që meren me këto analiza, për çështje në ujmanit, a ka është dashtë ujmanit që të hyjë në një tip të marveshjes, edhe pse marveshja... është i kërkes e vazhduesh me Serbë? Po, ajo e vazhdimisht, sepse loja e tyre është që ta bëjnë verin unë të pa funksionueshëm për Kosovën, të pa integrueshëm për Kosovën, dhe të investojnë te. Kemi disa veprime paralele që Serbia i ka bërë, tash e sa vjetë. E para është në një farë mënyre mos lejimi i qytetarëve me raste shumë të rrada të integrohen në jetën e përgjithshme dhe në jetën politike institucionale të vendit me përjashtime të caktuara në fazat në ciklet zgjedhore dhe pastaj ata e luajnë lojën e vet. E dyta është në një farë mënyre në thujsimin thjesht apo në alienimin e gjithasaj pjese nga veprimet e të përditshmës të Kosovës. E treta është në një mënyrë një lloj segregacioni i shqiptarëve të verit që janë, mos lejimi i tyre të kthehen në shtëpitë e tyre dhe tash ndërtimi një sistem gati i rikolonizimit të Kosovës, e kemi atë kodrën e diellit që është tazam në Mitrovicë, ndërtimet që i kanë bënë me investimet që i ka bërë Serbia. Dhe katërta është çështja e ujmanit. Ujmani është territori i Kosovës, me një përjashtim të vogël që është një pjesë prej 2 kilometra diçka katror në pjesën e Serbisë. Mirë, po këtu kemi edhe modelin e kontratave ndërkombëtare apo marrëveshjeve ndërkombëtare që duhet zbatohen pa partneritet në kuptimin e qeverisjes me te. Për shembull, unë mund të marr një shembull konkret, çështja e liçenit Fierzës. Ta zam një pjesë në një kohë kur është lidhë mes Republikës së Shqipërisë në atë kohë dhe Republikës Federale të Jugoslavisë, apo Republikës si është quajtë, me emër të plot, dhe 2-3 fshatra të pjesës Kosovës janë shpërngul. E di si ka ekzistuar një marveshje, por nuk ka ndonjë benefit veçantë pjesa e pikrisht për shkak të asaj që është ndërtuar një hidrocentral në këtë pjesë. Prandaj në këtë formë ato sigurisht mund të jenë, por në pjesën tjetër le të jetë si përgjithësi një veprim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës të lëvizin proceset, por ka dhe shumë çka që në ecjet mateshme duhet të ndërtohet si duhet. Më e pakta do të dëshiroja të jetë që mos jetë vetëm një pjesë për një fushatë elektorale që ndodhë, apo kemi në zhvillim e si për në Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kjo të shërbej për atë natyrë.
Në keq, Kosova do të marrë pjesë në Schengenin Balkanik në një kohë kur shumë e kritikuan, ma dhe refuzuan takime, si nga e qeverisja e kaluar edhe ajo aktuale. Ju çfarë mendimi keni për këtë pjesë, keni propozuar dhe më përpara një ide të tillë? Po unë tash duhet të ndaj pikrisht kohën kur unë kam dhënë idenë dhe mendoj mbase mund të ketë qenë ideja e parë, por ka qenë në një tip tjetër. Ajo është në 2008-ën kur unë kam bërë një vizit të nivellet më të lartë në Tiranë, në Shqipëri, dhe në konferencën për shtyp që kisha me prezidentin Topi, kam kërkuar që në mes të vendeve të rajonet Shqipëri, Maqedoni, Malizi, dhe nesër, e kam thonë, edhe atë e sa më kujtohet, edhe me Serbin, të hiqen formalitetet e lëvizjes së qytetarëve, të mos ketë pengesa të shumta në mënyrën se si bëheshin. Kërkoj letën njoftimi dhe në sezonën e verës që ka qenë për paradoks, edhe në Malëzi, edhe në Shqipëri njerëzit vinin me letën njoftim. Dhe kur kalon dhe sezona, kthehej pasaporta. Dhe kjo të shërbej si një përgatitje e rajonit për proceset e mateshme dhe gatishmërinë tonë për proceset mateshme integruese. Me fjalë tjera, asnjëherë nuk kam menduar, dhe s'mendoj as i sot, që Shengeni i tillë të jetë një lloj hibridi, në mezokohë dhe në një farë mënyrë të marë karakterin e një formacioni i cili praktikisht do të brenda cili do të shpreshin tendencat caktuara, tendencat që njërzit frigohen të azam të krijimit apo të restaurimit të një ish Jugoslavijet të dikushme që është, unë theme, pa mundshme, por ideja ime ka qenë absolutisht jo e përputhshme me... Karakter ekonomik. Absolutisht. Por një bashkëpunim ekonomik, lëvizjet e qytetarve në mënyrë më të lishme, pa probleme, pa formalitetet caktuara, dhe ecja në një farë mënyre me një stabilitet përgjithshëm të secilit vend brenda kufive të vet dhe në lëvizjet mateshme në procesi integruese. Tash sa shohem, Shqipëria është në NATO, tazam, Malizi është në NATO, Maqedonia është në NATO dhe janë gjëra të mëdha që kanë lëviz. Dhe këto të shërbejnë asesi si tërheqje nga një rrugë që ne do të ecim edhe në proceset e mavonshme për Bashkimin Evropian, që nuk është lehtë, absolut, sepse kriteret e për Bashkimin Evropian po shpërsohen ditë për ditë, nuk janë ato kritere që kanë qenë të viteve të mahershme, të azam të 2003-2004, kur kemi antarësimin edhe të këtyre disa për vendeve të rajonit, Bulgaria, të azam, apo Rumunia, që kanë shkuar me kritere shumë më tulta, kanë bërë realisht, kanë bërë probleme në Evropë, kemi një dyndje shumë të madhe, mbe 3-4 milion njerëz për i kësaj pjese kanë marrë për më njëherë rrugën për në vendet evropiane, dhe deri në stabilizim ka pas nevojë që të investohet shumë e shumë. Dhe kemi një situatë më hershme të azam edhe me Greqinë. Thuhet, nuk insistoj shumë, se edhe në kohën e hyrjes së Greqisë në Bashkimin Evropian, në një farë mënyrë ka qenë shifrat të shikuara në Greqinë. Dhe kemi problemet ato që i kishim para 2-3 vjetësh, deri me intervenimet e mëdha të Merkelës edhe të tjerëve për të shpëtuar një vend të Evropës juglindore. Prezident Sejdiu, kush do të zgjidh konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë? Do të jetë Bashkimi Evropian apo Shtetet e Bashkuara? Josep Borrell deklaronte në një shkrim për prestigjiozën Financial Times se ky është një problem evropian. Gjithashtu prezidenti Macron shprehur gjithashtu se ky është një problem evropian. Ka një farë rivaliteti mes këtyre dy fuqive? Unë do dëshiroja ta kemi ato scenat e përpashme të bisedimeve të Vienës, ku ka qenë një roli veçantë i Shtetet Bashkuara të Amerikës në një bashkëpunim të thellë me vendet e Bashkimit Evropian. Dhe nëse kjo do të ecë si duhet, unë mendoj se atëherë do të komplementohet dhe në një proces të përbashkët ujdisë finale që të ndodhë. Dhe ujdinë finale asnjëherë nuk e shoh unë si hapje çështje statusit Kosovës. Sepse ka shumë kush që mund të mendoj kësisoj. Serbia në fakt, kur ka kërkuar nga Kombet e Bashkura që të bëhet një rezolut për dialogun, ka dash të mashtroj opinionin ndërkombëtar për kacir vëndet e shumëta dhe të stopoj procesin e njojeve të Kosovës, të stopoj procesin antarësimit të Kosovës në mekanizma ndërkombëtar. Qka nuk është mirë edhe tarë sepse kemi një stop të azam në një farë mënyrë edhe nga pjesa apo elementet e marveshës që kanë dalë. Një vend sovran duhet të lëviz me të vetën dhe paralelisht unë do të thoja, e ka për borgjë, unë e them mënyrën ma pozitive të mundshme, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e Bashkimit Evropian që të bëjnë një presion shumë të madhë tek në radhë parë vendet
që s'e kanë njohur Kosovën nga Bashkimi Evropian, që merren gjithmonë si një kazus belli për prishjen e proceseve të mbështetshme dhe shumë vende tjera për njohjen e Republikës Kosovës. Ne e dim dhe e di posaçërisht vet nga pjesa e praktikës se kur ato kanë bërë ndihmën e drejtë për drejtë, ka pas aksione politike në këtë drejtim, në influenca, por në kërkim, në një ta quajmë presion pozitiv, ka shumë vende, kemi pas ma shumë njohje. Deri dikun 78 njohje kam lënë vendin kur kam bërë përfundimin e mandatit tim. Nuk kam qenë nga njerëzit që kam pritë se për me njëherë do të ketë njohje, sepse ka pas probleme. Në dy botra të azam të një koshme, ka qenë karshi tyre një propagande të mërshme që Serbia ka bërë, jo vetëm tash. Më kujtohet ministri jashtëm Jeremi që bënte këte me një, ta qëjmë, formulë jashtëzakonisht hipokrite. E para të gjithë vendet e botës kristiane, posa që në Amerikën Latine dhe të tjera, e thoshte gjithmonë se ata janë islamistë, ata janë në shteti më radikal në pjesën e Evropës, janë tranziti për gjithë këshia që mund vinë prej ati tipit të islamit, dhe anas qëhjeltas të këvenet islamike që kishin ndikes, është interesant që kishin ndikes për shkak të marrëdhënieve të hershme që ka pas Jugoslavia e Titos në raporte të shumta, mos e njihni Kosovën, sepse ata janë me perëndimin, ata janë me Amerikën, ata janë me vendet katolike dhe s'ka lidhje punë islame atje dhe lene kurse si muslimane. Do të thotë e njëjti burim me një qasje tepër hipokrite, tepër të djallëzore, ka bërë stopimin. Prandaj unë do të them se është tepër nevojshme një presion i madh i përbashkët dhe jo një frikë shumë e madhe. Unë e di dhe kam quajtë papjekuri të azam në një franyre deklarimet e hershme të disa prej zyrtarëve të Kosovës për Borelin të azam apo për Lajshakun. Se është një vende që nuk e ka njohët Kosovë dhe tjetëri nuk është prapë është një vende që se ka njohët Kosovë. Ne, unë marë një krasim tjetër. Javier Solana është spanjol. Javier Solana ka qenë nga njerëzit e pjesës politike të NATO-s që e ka aktivizuar të azam butonën e sulmeve të avionve në ndajsaqeve vrastare sërbe. Dhe ka lanë një gjunë të jarëzakon shtë mirë. Njerëzit kanë pasë rezerva edhe në te, nga to të aqymë deklarimet e maheshme, ku nuk ishte një formullë ende se qka do të bëtë me Kosovën, dhe kemë pasë një relacion të mavonëshëm. Dhe tash ndodhë që këta njerëzit që të dytë edhe njerëzit tjetë janë procese të mëdha për Kosovën, më lutëm që ata të largohen, po që se kanë friken se Kosova është precedent për vëndet e tyre, absolutisht nuk është, absolutisht nuk është, është rast i veçanta të si që ka dhënë prezidenti Atisari, dhe në bazë saj naturisht të lëvizit manej. Dhe sështë e shëndetshme, nuk është, ta që më dobi sjellë se lënia Kosovës dhe vendeve të rajonet të ndë, ta znam qështje e mos dhënjës kandidimit të jë, edhe për vendet tjera në rajon, që të mbetim, mbesemi si një tip të i zorës qore, pa u integruar apo pa lëviz fuqishëm në këto procese. Kosova naturisht se ka detyra shumë, unë besoj se duhet të i reket punën të mjërë dhe matë mirë. Janë 2-3 temat të mdha kras kësaj, është qështja sundimit ligjit. Absolutisht ka nevoj më shumë të punohet, nuk është detyrë vetëm e prokurorëve dhe e policisë që të meret edhe pse dhe ata duhet ngrisi nivelin e përgjësis tyre në ushtrimin e funksioneve që i kanë, por është edhe qështje e një edukate që duhet të nisët nga sistemit, theme shkollor, nga familja, edhe për te i saj që njerëzit ta njën vetën evropian ashtu si realisht dhe geografikisht i bëjmë pjesë dhe asesit mos jem inferior nërë diçka tjetër. E këmë thënë si figurë shpesher njëri u i Kosovës i cili shkonë në Gjermoni të silet edhe në Prishtin njësoj si kur edhe në Gjermoni. Prezident Sediu, për pak muaj, Kosova do duhet këtë një tjetër kryetar shteti. Ju keni shprehur gatishmërim për të shërbyer sërish. Ka diçka konkrete, keni diskutuar me grupet interesit, mbi një kandidaturë të mundshme në tuaj? Jo, nuk ka diçka të veçantë. Unë e vetëm ja gjë që e kom thënë gjithmonë se jam në shërbim të vendit tim. Jam në shërbim të Kosovës, nuk e kom thënë për çështje kandidaturë edhe këto. Janë proceset cilat fatkesish kanë marrë një kajet deri tash, jo fort të këndshme, sepse po shkohet në rrugën që prezidenti vendit tjetë në një farmyre monet kusuri për pazarat politike që mund bëhen, me këte prishën edhe mandatet edhe pavarësia e ti në funksionim,
dhe shumë çështje të tjera dhe në një farë mënyrë bëhet një lidhmëri tepër e ngushtë politik e provenjencës, ta zëm prej nga vjen edhe rolit të presidentit në funksionin që ka. Presidenti duhet të jetë ai që duhet të jetë sipas kushtetutës. Dhe mendoj se Kosova me këtë mund të jap një provim të mirë apo të kapërcej një sfidë të mirë nëse bën zgjedhjen më të mirë të mundshme por mbi bazë të parimeve të njerëzishme dhe parimeve kushtetuese ashtu siç është fryma e kushtetutës, jo ashtu siç po tentohet në vazhdimsi me këto mënyra. Nuk mund të konsiderohet asesisht që presidenti vërtet të përmbush tash vrimat e fundit në kuptimin e aliancave politike dhe pra duhet ngritur një stad më lart sigurisht. E shet të brisht qeverinë ndërkaq në Kosovë. E shoh edhe një situatë. Dhe si e shihni profilin e zotit Abdulla Hoti? Ka patur një debat të madh për këtë çështje. Unë e shoh në një situatë që është jashtëzakonisht e zorshme për te, sepse kemi një qeveri po e quaj të minorancës. Janë 61 deputet që e kanë mbështet, është një koalicion politik apo lista sërbska në fakt, e cila kur do të tekët me një shtypje butoni, them prej Beogradit, ajo mund të shkaktoj kriza në qeveri dhe në institucione. Dhe e treta është se pjesa e opozitës është përfaqëson, flasë në bazë votave të fituara, shumicën e shumicës shqiptare. Prandaj janë çështje jashtëzakonisht të ndihshme, dhe në një situatë të tillë unë e di se është bukur sfiduese për një kryeministër që të shkojë në rrugë normale, pa përmbush, themi, kërkesat e përditshme që janë të njerëzve të jetës. E di se ka presione të mëdha, edhe këto ditë, nuk do të thoja personalisht ndonjë ditë vlerësim për arsye se është edhe nuk e njoh, nuk më kara që të punoj me te, por tash në këto ditë po them se nuk e ka letë. Çështjet e fundit do të diskutoja, ishte raporti mes shqiptarëve të Shqipërisë dhe atyre të Kosovës, është përcaktuar tryeza e radhës së bashkëpunimit mes dy qeverive do të jetë në datën 25, si e ke parë në tërësi tryeza ndërqeveritare, kanë prodhuar ato një produkt? Unë nuk duhet të them ndonjë themi të saktë në kuptimin e analizës, por e them një si pjesë ideje apo pjesë kërkese, çdo dëshiroja atëherë që ato të jenë një tip mbulese, themi formale për se po bëjmë diçka. Më shumë edhe më tepër do ta dëshiroja që të jetë një proces, themi, i shkrirjes të aksioneve politike të rëndësishme për vetë kombin dhe për pjesën e bashkëpunimit të dy vendeve në këtë kohë në nxitimin, po ashtu paralel për procese integruese dhe asnjëherë pompa për ditë caktuara, për elemente caktuara të takimeve, siç është parta, as nga e para, e dyta, e treta, ndonjë prej tyre nuk sjell rezultate të prekshme. Ajo që unë them se është paralel është që fryma e atij bashkëpunimi, flas edhe institucional, duhet të realizohet në pjesën praktike, në ekonomi, në biznes, në kulturë, në shkrirën, do ta quaja shpirtënore të një populli që ka pas ndarjen e vet të madhe rreth 100 vjet, 100 vjet plota, dhe ato nuk janë pak. Ato kanë lanë gjurmë në jetën tonë, sjelljet tona të flas përgjithsisht. Pra duhen kuptuar me përgjithsinë. Kështu që ne jemi një popull, nuk jemi dy kombe. Fakt kemi dy shtete, por se cilit bëj punën e vetë në njërë matë mirë. Dhe e treta që unë e them gjithmonë në Shqipëria e ka borç natyrshmë atë pjesë të përvojës së saj, flasë të mirën, sepse ka dhe përvoja të papërshtatshme, ta bardhë në Kosovë sikur edhe për ne të mos bëjmë vrapin që të marim të këshijat. Ta zëmë në qështjën e komunikimit në media dhe shumë qka. Unë kam thjesht një vullnet dashamirë gjithmonë për mediat, por edhe ajo pjesa nga njerë që e kemi gjetë të një shfrenie tepër përtej asaj që është normale, që është problemi apo që është nevoja e cenzurës, por një etikë që është e nevojshme për njerën. Njerën duhet, apo media paralele, mos japë mësim në këte, të jetë argat i një misionet të përbash të lëvizjes proceseve të mara në nivel të përgjithshëm, pra dhe në nivelin kombëtar. Prezident Sediu, falem dhe njërë. Ishte kënaqësi, falem dhe shumë.